Forcat e armatosura do të kenë rregulla më të forta sa i përket disiplinës. Në Komisionin e Sigurisë Kombëtare është diskutuar projektligji në të cilin theksohet ndëshkimi eprorëve në rastet e ngacmimit seksual të vartësve. Ngacmime seksuale në formën e orvajtjes së padëshiruar seksuale, kërkesë për favore seksuale dhe sjellje të tjera verbale apo fizike të një natyre seksuale, të kryera nga eprorin ndaj vartësit ose ndaj ushtarakut me gradë më të ulët, gjatë ose jashtë orarit të punës, por nuk përbën veprë penale. Organizimi i lojrave të fatit në ambientet ushtarake me qëllim përfitimin e vlerave monetare ose materiale. Për deputetët, masa disiplinore nuk duhet të ndaloj procedimin penal. Unë nuk di në një rast që këto shpërbëjnë vepër penale, sepse në qoftë se kemi të bëjmë ngacmim seksual, gjithmonë këto përbëjnë vepër penale. Nuk di çka kanë dash kem parasysh. Përfaqësuesit e Ministrisë së Mbrojtjes theksuan se ky nën është në ligjin aktual, por me një përmirësim. Po kur bëhet nga persona që janë me gradë lartë, nga tek ato me gradë më të ulët, shkon deri në lirim, pra deri në masën ekstreme që ti largon. Po nene, nuk përjashtojnë në mënyrë absolute iniciativën për të bërë kallëzim penal. Në qoftë se është një gjë, po themi, e natyrës verbale, dhe kjo identifikohet, atëherë quhet shkelje shumë e rëndë. Dënime do të ketë dhe për ata që përfshihen në fushat politike. Në qoftë se një ushtarak aktiv do marr flamurin një partie, ndërkohë që kushtetuta ja ndalon që të përzihet çështje politike, kryen një shkelje shumë të rëndë. Apo në qoftë se një ushtarak aktiv nuk respekton një urdhër drejt për drejt të ligjit të eprorit ti, apo shkelje të... Zotria më parë përmendi që nëse do marrë dikush flamurin një partie dhe mas një vit mas i marogan zjedhjet, këti e fitogan sërish gradën e marë. Grada është një gjë që është e fituar dhe nuk mund t'i hiqet vetëm me vendim gjykate. Pas Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, është seansa parlamentare që do të vendosë për votimin me apo pa ndryshime.